falemderoj shikues të Radio Televizion 21 mirë se erdhët në emisionin tuaj dhe tonë këshia shu. Faleminderit publikut që sonte i kem prezant, janë disa student dhe janë frizerat më të mirë në Kosovë, frizer Tofa, frizer Gillette nga Frizoi, dorëtërgiti për veti. I falenderojmë ata që mësojnë realizimin e këtij emisioni, janë sponsorët tonë që na vijnë çdo javë këtu, është M Technology, Mabetex Group, fabrika më moderne për punimin e gjomit dhe fasadave nga aluminium në Leban. Faleminderit shumë. AB Bajrami, meseli në Prishtinë, që gjeneron dhe në Lipjan dhe Banun, në kuadrët AB Bajrami është edhe AB Trading. Faleminderit edhe kësaj. Është Urban Construction, që bën shitjen dhe ndërtimin e banesave në zemër të Ferizojt, në qytetin e Ferizojt, do ardhërgitje sigurisht për to. Profistar, fabrika e mobiljeve në Greme, që gjeneron edhe në Ferizojt. Aurora Group, që bën shitjen dhe ndërtimin e banesave në pjesën ma transishme të Republikës së Kosovës në Mitrovicë. Edhe është kompania Ambo me prodhimit e saj të amoretit në Glarev të Klinës. Edhe ata që e ndryqojnë këtë skenografi të mrekullueshme gazi led nga PD-ja. Sonte për një me kam një musafir special. Është një njeri me zemër shumë të madhe, sa herë përmendet fjala humanizëm ose humanist, ndel fytyra e tij përpara. Sa herë përmendet fjala banes, shtëpi apo ndim, më kujtohet ai. Është vërtet me zemër të madhe, me neve sonte është Halil Kastoti, me dua tregitje prishni. Faleminderit shumë qirë, Halil. Faleminderit që gjete ku për neve në këtë ta quj kalaus. Faleminderit për shtesën. Unë të quajtë me zemër të madhe, unë të njëa prej ditës, por kështu s'ke ndryshu heq. Dua tregitje për Halil Kastoti. Besa, po ju nuk e kam për lojka ose për emision ose për kështu se jemi mësu në ato i falendru, por me të vërtet je prej ditë sport që është një jetë qështu. Ske ndryshu absolut. Edhe pse je njeri ma me ndikim në shëtërin të u. E shala shpesoj me ndryshu për të mirë, hala. Bravo. Je shprej sa e vetë me këti vendi. Kam dëgju shpesh shumë tri të thonë që është Halil Kastoti këtu, në është në ndimon në përdu me që Kosovë në ndaj ditë. Qka dhe thëtë kjo për ty, Halil? Ne bartëm një përgjësi jashtëzakonisht madhe. Dëshira Halilit është që populli im mësë me pas nevoj për Halilja. Përmirësohet, të rregullohet gjendja sociale këtu të ne. Kjo është dëshira madhe imja që gjendja sociale popullatës tonë përmirësohet. Edhe Halili dhe Halilat të kenë punë më pak. A ka fillu veç, faktikisht për përmirësu ka gjësho? Po, falë shqiptarëve, shumë familje e në bo me strej, shumë loti është ndalë, shumë halët jështë gjithë dërmanë, edhe kjo është merit e kretë bëmë njërësa. Sigurisht, në mëndë na jemë popull shumë humanë, Halil, kjo në është ta letësëm punën ty? Me thonë drejten, na historikisht jem konë human, po sa human e kem kuptu gjatë këtyre 10 vjetëve me aktivitetet që e bojnë. Sikur të na njihin bota për humanizmin që kemë, me të vërtet jem popull më në marë shambull. Shumë vërtet. Je gëzimi i çdo jetimi. Qka i që thonë gjithë atyre jetima që e shikojnë emisionin sonte? Cilë është mesajë nga Halil Kastoti? Sa do që mundohemi me kanë afrë dhe me ndimu jetimit, na jenë vëdishëm që ajo më kryesoria që i mungën ati, ne su një afrojmë. Ngrësia prindrore. Por, unë kam thonë shumë herë dhe prapë e thamë shpresoj që Zoti të na jep ymër, të na jep jetë që të jemi afrë të një jetës. Që të gjindemi nevojave të tyre që kanë, edhe të jemi kujdestarë dhe shërptorë tyre. Qëfar aktivitet e kone fundit për më vonim me këtë, se këmë po që jeni aktiv shumë dhe me këto rastë që ndodhë në Shqipëri, fatkesisht? Po, ne kemi qenë aktiv për fatkeq në tragedin që në ndodhë në kombin tonë. Kemi që shumë ndihma. Tani jemi fokusum me të ardhurit nga Shqipëria,
jetimet e Ballkanit kanë marrë përsi për Darken në Ishkampin Gjermani, në Prizren. Atje gjithë donatë e jepim Darken për ata. Të më vëzhjo e për një Darken? Ka shumë biznese tjera me stadione që ofrojnë mëngjesin edhe drejken, e ne e jepim Darken, e nga nesër startojmë edhe me drejken. Bravo! Krahas kësaj, është mirë me cek që kuzhina në kuadrë tjetima o Balkanit që është i nëmë të vitash, nuk ndalët, jenë 300 veta që jenë kuzhin, tash plus këta që jenë shtu... Gjdo dit, do më thonë? Gjdo dit, po. Edhe dit vikendi? Gjdo dit. Të shtëpi që kanë posë më dhëru, fatkesisht në më 28 në tur nuk kanë mujtë? Kur tash të kanë më dhëru? Ne kemi posë me dhëru, kemi 10 vjetorin e shëqatës, e përnder 10 vjetorit 100 shtëpi, dhe përnder ditës flamurit 28, për fatkeq e shtym datën shkaku i tragedisë tërmeti që ndodhi, edhe ato shtëpi do të dhurohen me 28 vjetor të këti muji, pra do të gëzohen 128 fatë. Tash ma herët edhe në prezentim, se herët përmenet fjolla humanizm, ose humanist, ose shpi, apo banizm, kujtu është i më delë për pora. Kjo është diçka shumë e molle. E unë për këtë punë... Që falë zëtit i e ki. E unë për këtë punë jam mirë njësë shumë shqiptarëve, këtë qenë. Unë e shpesherë në për të bime si këtu si në diasporë, e them që nuk ju them popullit tim falimderit që ndimojnë, sepse se cili ndihmon për vetë vetën e vetë. Por, ju jem mirë njës dhe falendruz dejnë minutin e fundit që në dhanë neve mundësin, të ledhatojmë shumë kokat jetima, edhe në dhanë mundësin me ju kanë afrë shumë babalarve e nanave me halë dhe derte. Në dhanë mundësin me ndalë shumë lëtë, mbi gjitha ato lëtë me i këthy në gëzim. Lëtë gëzimi, po. E kjo është merit e shqiptarve. E gjithë. Gjithë. Aktivitetet për vazhdojnë. Qka naj diqka të rejë prej Halil Kastratit? Për është time. Besoj ko është dhe diqka të rejë nga jo. Ne mundohemi pak me full. E me lanë punën me full. Edhe në këtë rast, une nuk du të flasë më tepër përveç asaj që kemë i dhonë 128 shtëpive, janë edhe 100 shtëpia tjera dhe në fund vitit që do të dhurohen. Kjo 128 e kemi marë si simbol, 100 për 10 vjetorë, 28 për ditë flamurit, por janë edhe 100 tjera të cilët do të dhurohen deri në fund vitit që kanë përfundu shtëpit dhe familjet do t'i gëzojnë këtë vit. Sa o deri tash, komplet numre, Alil, i shtëpive dhe banesave të dhurume? Si vjetë vetëm 2019, 400. Kështu në përgjithsi, krejt? 800, afrësisht. Bravo. Që nuk e kam po, morë është me thonë, po se kam po bashkë dy qeverit shqiptore këto. E kam po populli. Bashkë me ty, sigurisht. Populli jo, ne jem një urë lidhë se mes tyne edhe nevojtarit. Oma une, meritet i ka populli. Kem po dhe shumë rostet të Rauna Alil, që ndiman shumë. Apo mund me po gjumë në gjumë. Nuk është e litë. Jo, nuk është e litë, por... Ndoshta letësohet me atë që ne kur njësim për aksion, e dim që e bartim një lajmë me vete. A i lajmë është i mirë. Edhe në zënë gjumi duke në dalë për aftyre skenaret, ku ishte, ku shkoj, tash jenë më ngrët, më mirë, pra ndryshëm këtë jetë, e kjo në e forcë dhe motiv për mësë më ndalë. Për ndryshë e në disa raste që me të vërtetë, jenë shumë trona edhe ndoj herë të angecin edhe kafshatën e bukës në fitë. Për shemë në një që kemë mund me ndo? Ka shumë rast. Unë këmë dëgju shumë rast e interesante, për shemë aji ati djallit që ka qenë me smundjen e kancerit. Aji nuk ka qenë rast që na me ndimu, thjesht ka dasht me u taku me mu, edhe kër jem taku mu, më ka përqafu fërtë. Edhe të veshë më tha që
Unë jam i smur me kancer, nështë ta do të vdes shumë shpejt. Dhe, por gëzohëm që vdes se shkoj të regoj Zotët se qka jetë i bo këtu, në këtë tokë. E ishte emocionu se shumë. A i pjauko që ka dishtë më t'i pullë durët, dhe e ndërëza. Po, ka qenë prekës edhe kjo për mu, se u habita, tha, kam qef me t'i pudh durë, thash durë du t'me t'i pudh unë ty, jo t'i mu. Tha, jo se këto durët kanë ledhatu shumë jetima. Për këtu në një jam mirë njës shumë poplët tim, që nga kanë dhonë mundësi që durët e tona të prekin shumë kokat, ledhatujnë shumë kokat jetima. Halit, ti përveç gjitha këtyre ti, dhe më dhonë një edhe njëri shumë i drejtë, unë t'një edhe personalisht. Gjitha të pore që t'vinë, dhe më dhonë ti këtë regu publiku, që shkujt, ka shkujt, që shmenagju, dhe më dhonë në një farfur me ti, din me i menagju mirë. Qka nëse ta kështu i publiku edhe gjithë publit ti me qenë politikë? Pse ju me qenë qeveri? Me dit me i menagju porët? Nuk ishme pos korupcija, nuk ishme pos hajni? E para të qështja menagjimit, une meritori janë stafi, që une kam një staf, janë djemë të ri. Që i përshëndesh me sonë të shumë, Besmiri, Berati, ata. Gjartë të vitje për... Ata merën me hyrjet dhe daljet në shëqat, edhe metoda punës tonë, transparenca në kasilë në këtë ditë. Pra, është themelore të ne që gjithë donatorë pambarësisht shumës që edhuron me ditë se ku ka shku donacioni ti. E ne për këtë arsye i bëjmë publike, gjithë hyrje edhe dalje, edhe që e në ka prunë në këtë ditë. Ku i njësot, po? Kërse saj përket politikës, unë e kam thonë, edhe po e thëmë, që të kam gjithë vetëm, nuk ka sen që mundet me zavendësu këtë punë. Për që ka nëse të kërkujnë publi? Ka halilja tjerë. Unë e jam për qëtë punë. Ka për janë të korruptumë, ti i pa korruptumë. Unë e jam për qëtë punë edhe mendoj se do të vazhdoj dhe në fund qëtu. Duke e po punën tonë, shumë njerës tjerë, po që i bëllë o gjëllorë, të kanë morë si model edhe kanë fillu me vepru njëjtë, si ti. Është shumë mirë, është letësim për neve, edhe sa ma shumë njerëz organizata, iniciativa humanitare, në Kosovën tonë edhe në troje tonë e shqiptare jenë të mirë sa ardhëra, sepse ju gjindemi sa ma shumë të ketë, aqë ma pak në vëjtarë ka, ju gjindemi afer ma shumë në vëjtarëve. Ma shumë në vëjtarëve. Sa në tonë e kuftuat një musafire, të këmë po pak si surprizë, se gjithë mund kemi posë rostë në emision pështira, është një njëri që edha janë dimon shumë, është autore emisionit matë ndjekur po besojnë në Kosovë në radio. Edita. Edita. Eftuim, Edita duhet një në njërë sante. Hajde Edit. Mirë mama, mirë sejrë. Mirë sejrë gjitha. Mirë sejrë gjitha. Falim diri shumë që jelë, duar të gjitje për Editën, sigurisht. Nasi, falim diri shumë. Unë me të kasë prezentohu akështu nuk, faktikisht se ishte si surpriza, nuk umbla shumë Alili me full. Knaci... Editi që është Edita. Knaci me qenë bashkë me një emision me Halil Kastratin. Falim diri shumë për ftesën. Dhe më thonë, unë më në fund i bona dy njerës me zemër borë bashkë. Edhe ashtu përshtot një mesinën e dimrit të burës, se e kini edhe zemrën e bordë. Unë më rëdhën një shumë, nuk e di. Unë është jone, kur është jone të zemrë e bordë, edhe burë është e bordë. Dhe mund një dy kini zemrën e bordë. Halim derit. Ishala kemë punën e bardë. Si të është zemrë e bordë dhe punën e sigurisht. Për ndryshë e ditë adulli edhe ju ndimën i shumë. Në emisionin adorë, kemë po? Ndomi me ndimu, po jo atë sa... Në kisha qytë verziu një femër i Halil Kastratit? Jo, me mbri mu bo sa gja Halil është bajgi rrugë e gjatë, madhe e përgjësi shumë e madhe, unë ndimoj ma që ka mundësi me dëgjus të anë, ma sa dëgjusve në radio duka gjithë ndihet që shumë e madhe të ashtë sa vjetë, po në radorë ne nuk kemi ndërtu shpia, jemi mundu mi finalizu,
ose mi renovu, a me ndërtu jo, bile së fund mi kemi marë për si për hajtë për fund vit, nga ato 25 familje që i patëm vizitu një herë në për Kosovë, edhe thashtë shohë prej aty në gjitha rasteve që i kemi pas, cilat kanë qenë nevojshëm për shtëpi, ti thrasë telefon, edhe ta marim për si për. Kër i thira, 5 për aty në rasteve, 5 të ato gjallilve që kishë pas përfundu shpijat, jo, thanë, kemi shpijat e mbarim. Shtu që po më doke që nuk më kam betë, unë e me kësirë me mbaru shpija se strehen bi kokëve që është të e përfundu bukur mira gjalli. Pikur ke fillu të edit në fakt? Ka disa vjetë, unë e kom rastin shumë interesant se unë së kom marë për sipër, kemi qenë me një emision të realizu emision Arktus Radar, edhe në fund të programit pa të thirë një zotri me emnin Gzim, i ka 3-4 vjetë kjo rast, edhe thët, nga më brezoj se po të ndëgjej gjithë dit në emision, tha, unë punoj në treg, e kom një bache, e kom peme perime dhe po shoqë që prej pazari tregut ku unë punoj, gjithmonë po të projnë peme të perimet. Në basjo fund vit, a ka mundësi për 5 familje, minda une gjdo javë që ka mbet pa ushit, bileso prishën t'i gjujmë. Thash, a ka mundësi e mi në fund të emisionit, na me fol nesër për këtë pun, tha, po pa problem. Edhe thras nesër me në fillim të emisionit, i thëm, a gjak zim, qësh, tha, qësh të qështë është plani, une mu i mi shpërnda, e kom një kombi me mundësit e mija, i mbaj 5 familje. Tha, prej tregut, mu i mi mbledh krejt kolekte mi, edhe e ndali telefonin, me vazhdu me pjesën tjetër të emisionit, thret një dëgjus, edhe une po du që ato 5 familje mi ndimu me, jo, me mundësit e mija, jo, me t'hola, edhe qështu patem njës, ta që kemi bo dhe gjdo vit, 5 familje edhe mi shpërbly në fund vitit për shkak të festave. Ta një rastit tjetër ka qenë i dyti një fmi për me ndimu, po du me thonë, ka qenë ma shumë angazhimi dëgjuzve, insistimi tëne, se nuk e komendu që me radio, me një emision radiofonik, gjdo dit 2 orë mundemi me bo. Ta shtu kam bo ushtarë, ju thute. Ta shtu në ushtarë të me që janë shumë, edhe që i kam pjesën matë bukur tjetës. Për ndrysha, une emisionin e du jarë zagoni shumë, takona me ta vazhdimisht, vinë në punë, pim kafe bashkë, edhe në rastet kër në ndimojmë, kemi djerës të një punëtorit minjerës, kemi njerës që jetojnë me socialën, dojnë diçka me ndimu, dirita ata që janë matë pasun edhe kanë mundësi ma shumë me ndimu. Pa, të kujtojtë në e rastë kër kemi të ingusht, për vete? Që sajrë të ndimojsh tjerëve të kujtu të ajras ty? Une kërë kom marë në Prishtinë me jetu, se unë jo me Gjakovës, une kom jetu, kom njësë me studime. Edhe prej gjyshit e kom pasa manet gjithmonë, ma bëjke e ditë kur mbet pa pare, gjithmonë të kujtohen një 5 euro që i kim shef dikun kulit. Edhe unë gjithmonë kërë e merë sharogen, 5 euro i kom palu dhe i kom shef dikun kulit, se kur kisha nuk e mbishin mend ato 5 euro. Edhe gjithë kur mbet qa 0-0, mu kujtoke që bile pra autobus më shku në Gjakovi, kom ato 5. Po ato e në konë shumat leta, sot jem familje në gjendje shumë të rëndë që jetojnë, që për fatë mirë po mdoket atë ajë numërve që dukë shumë po bjenë, të regoj e ta gjallil sa shumë njerëzin banë, është mrekulli me papunën Hoxhë Salil, edhe sa shumë njerëzve ju ka dhonë shpresë për jetë. Halila, kemë beti në zërë, në herë njëtë, e di qdo njëri jetë? Unë jam rritë se këto familje që përindimojmë. Pra një familje varëfër, edhe thuj se familia ime është konë gjithmonë në zërë. Mas për vjena e kush më në qilderën. Pra ndaj unë e di shumë mirë shka dhe me thonë, me konë familje me nevojë. Unë e këmë të gju dhe atë thonjën tonë kërë ke dollë në fillim e ljubë, ka një euro, në për shiturë e kështu. Ajo ka dollë fillimet e punës tonë, në shoqatë, delëshim me kërku nga një euro, për me majtë kuzhinën gjallë. Edhe dikush t'i epke, po dikush edhe pse t'i epke s'ta vyke, unë ndishëm shumë keqë, por me gjithat, unë i falendroj shumë, gjithat atë cilët në kanë përkrarë në fillimet të unë, a gjitho fillim është i shtirë. Në veçan ti, kisha me falendru krejtë rrugën Adem Jasharit në Prizrenë, se ata në kanë bajt edhe kanë bajt kuzhinën në fillimet e tona në Prizren, në gjallë. E për atë i falendroj jashmosë.
Bravo, bravo, sigur. Në e ras diçka tri e ditë në Radio Duga Gjini. Vinë shumë rostën e jam dëgju si i Radio Duga Gjini, po sigurisht edhe emisionit tanë. Rado. Ka në stop raste, ka raste të ndryshme. Më ka prejkë shumë edhe një rast taj që i dha të porët për buk, ka i djoli. Më shpëndo shumë në për Facebook. Po, 5 euro i kom gjep, po. Adhurimi prej Gjilanit. Ka qenë të rasti i zonjës Vjolca, kër e kemi ndimu. Zonja e cila nuk e ka ditë që na e kemi bo gjithat organizim, nuk ka qenë gjarja asë me qka është smur. Fëmijët e vetë kanë ardhë një ditë në punë, edhe në orën 8 mëngjes, kërë kom shku në punë, i kom taku në zyra, ata kanë qenë dëgju stregull të emisionit Radar, edhe më kanë thonë, nanën e kemi shumë smut, shpresa vetë me jeni ju, me lotën sy, ani pse une pa ta fillu veç me bo pak pauzë prej këtë në rastëve puna mos më ngarku dë gjusë gjithë dit, sa jo tani shkoj ke zingjirë, edhe nuk mujta me i këthy fmitë në shpe dhe mi u thonë që së mu i kurzo me bo, e kom marë e kom shtin emision, i thash hajde me mu duemi me i tregu bashkë gjithë dë gjusëve. Në ato momente, dheri sa ka fol, në zyre fmiteve, dheri sa kam fol, i kom shkura gjës Haleli, kom thonë e kom një rast shumë të rohën në mision, për pak him live, nëse mundesh me ndëgju dhe shet arsyshme, atër të lutem dima. Thanë regull, ja kom dërgu linkun, kemi hi në mision live, a Gjallil ka fillu me këmë të mbarë, me 3.000 euro e ka ndimu, edhe mrena 90 minutave, na i kemi mbledh 20.000 euro, qatë sa janë dasht për intervenimin, operimin që është dasht me i bo zonja Vjolc. Edhe po, ka qenë rast shumë indishëm, edhe është shumë zërë në transmitim direkt edhe ndinë dë gjusë që thrasin telefon, japin 5 euro, japin 10 euro, japin 50, po ato 5, 10, 50 mu mërzisin njerë zakoni shumë, se e di që i ndajnë për një me prej bukës gojës për me ndimu një rast. A i ka qenë njerë zakoni shtë rast indishëm, edhe që gjendja saj është rëndu, nuk është mirë. I kom pas prap fëmijët e saj në zyre, e kom taku edhe zonjën Vjolc. Uroj mos mi pa këtë program, po ajo gjendja saj veç është rënu. Për shkak të kësaj smundjes shekullit që është jarë zakonisht e poshtër. E di që më ka vajzën e vetë, e ka porosit e ditës më ja dërgu një dhuratë, se më ka siguru spitalin, qa që din, që vitë spitalin ja kemi gjithë ku duhet më shku me kry intervenimin. Po, besoj një letësi për fëmijët e vetë e kemi apë, që krejtë që ka është dasht me i bo, ja kam bo. Ta është është ndurë të Zotit. Që më ndurë të Zotit është? Halil, nuk kanë do në e rast me morë të i përsi, për edhe mos me përfundu. Unë nuk di në e rast. Në mos herë ke fillu, është përfundu. Për fatë mirë. Tha dhe dita ma herët, mrena 90 minuta, mu më lidhë 20 më herë, është e jashtë zakonshme. Kjo të regonë sa human është poplë jënë. Për këta dy njerës. Unë përkallim pak në relaxë. Unë thash pak ma herës, ako mi u zonë skena, se e keni zamë shumë të mollë. Dë njerëz me zemër të madhe është problem. Ka shumë njerëz me zemër të madhe, ka jarë zakoni shumë njerëz. Shumë e vërdit. Por ju jeni njerët në ta. Kej shqiptarët jenë me zemër të madhe. Ata jenë të e bo këtë punë. Veç shqiptarët kërkojnë transparentës edhe kërkojnë me i besu dikuj. Kure gjejnë atë njeri që i besojnë, jënë gjendje dhe zemrën me jabë, gjithë shka jënë gjendje me bo, veç mos me pa dikon keqë, nuk ka rëndësi, a është larga, nuk e ka kurgjoa, nuk është në lagje, nuk është në qytet, s'ka rëndësi, ku do ku ka nevoj. Unë për rastin e fundit, e tragedin që ndodhi në Shqipëri, e thash edhe në punë me që se gjithë organizum, thash vetëm të humburit së mundimi me i këthy. Gjithë qka tjetër mundin me bo është shqiptartë kur bojmë bashkë. Shumë më vërtet. Shumë mi që sonë të i kemi dhe e ditën, Halil. Sepse jemi mësu me ndëgjuveç në radio, zonën e bukur edhe sonë të i kemi dhe lajtë. Mësë mi shgënyu të ashtë kërë në shumë. Nuk besaj. Po besaj që nuk i kesh gënyu. Ata që të kam po. Uroj që jo. Pse, në fakt, emisioni Radar, ka emri? Se Radarin amësuna kështu policia me dolë me... Zakonisht ma bojnë këtë pytje, po ideja ka qenë prej fillimit, jo imja, po prej udhecit radios atër që ka qenë,
me nisë me detektu dëgjus, ka qenë pytje radari aeroplanit, dhe me po kapim dëgjus edhe po afrojmë rrët vetës, kjo ka qenë qëllimi. Tani në bashkëpunim me policinë kemi nisë 30 minutëshin e parë me pas vendet me radar, me qenë se është diskutu shumë mos veç po bojmë keq, po vendet me radar janë të nkonë levizje, nuk rrinë me një vend, edhe është lejuaj 30 minutë shkaku me trajtu si vetë disim. Jo, për... A më shifë një së kur radar që më shifën? Jo, na, jo. Se këta e kanë zakonë me më shifë, më ditë delë mas një shpijë. E që së është e lejushme me sa e di, po më dohë që së po më shifën mu. Ja, më shifën alo, Allah, po së është e lejushme. Mirë, unë e kam bashkëpunim shumë mirë me policinë edhe janë dëgjus të anë të regullë. Bile thojnë gjatë kohës sa është transmitim e emisionit radar, hypin vetura dhe ndëgjojnë emisionin. Po edhe policia e Kosovës ka bashkëpunim shumë të mirë me ne. Unë kisha dojnë me shku me platform marketingu dhe ishë pikëthuj prapë në pjesën e dytë me mabe. Marketing, këthejme pas pak. Jemi këtu i prej blokët të portë marketingut bashkë me dy njerëz me zemër të bonë, thashë Almajrat, Halil Kastroti dhe Edita Duli, emisioni Radar. Falenderoj për zemërsisht që e keni gjithë ku me qenë pjesë marës. Falenderit për ftesë. Falenderit dhe ty e ditë shumë. Shumë falenderit. Falem për gjitha, por nuk në tregu si një njëftë, Halil. Për shumë i sonë të bashkë. Me Editën? Po. Me sigurina për aktivitete? Po. Edita ka qenë në ka vizitu në shëqat edhe disa raste kemi ndërhyjë edhe neve që jenë lajmëru të Edita me mundësi tona kemi intervenu edhe neve kemi ndimu për ndryshe ka qenë edhe në aksione me neve bashk Edit? Në ka dërgu të një familje që jeton të të antarë që ka qenë dhe të fmi edhe baba në dhe të antarë që të fmi jetoj në një gjendje jo shumë të mirë përshka këtë shëndetit mental e kur shkojmë atje, kur e hapë dhere në Gjallil, pëse vrapojnë këtë familja të bërtit, o Gjallil, o Gjallil, edhe nuk e lëshëshin të e përqaf. Nuk ka ma bukër. Unë e vazhdimisht thomi lumi ti për veti, lumi ti për veti, se po thomë kje dhe raste kur dëshprojnë, që ndoshta të bojnë me mendu pëse, po jo në raste trala, po prapë nuk dërzohet. Prapë nuk dërzohet. Tani kom qenë në plët raste që përmendi edhe Agja Halil, kom qenë në shumë aksionet të shoqatës jetimat e Balkanit bashkë me Agjen Halil, edhe kërë janë dërzu një parë qelësa të një banesë në zemër të Prishtinës prej një familjes një nanës që i kesh ish nanë vetë ushqyse me fëmijët e vetë. Edhe një bebë që i ka pas 6 muaj po mdoket, apo me sindromën Down, ka qenë shumë rast i rënd, edhe atë rast kom pas që e veç më shku me për cilë se qysh ndodhë. Unë e kom thirë edhe një aktur është që ti ke pos dëshirë shumë me po live, po besoj. Është një aktur nga Tetuva që e recitam poezinë Luani i Shqiptarisë. Me neve sonte është Arsim Fazlio që eftu me Duartë Gjitje. Hajde Arsim! Po e njësë këtë letër për trimin e Balkanit, për njëri që ka zemër të Luanit, për atë njëri që zemëra e do, për të fletë vepra, të flasim ne, s'kemi nevoj. Ato e duan të gjithë sepse derdi djerës, për ty Halil, për ty Halil i dashur, për lutën shumë njerës, për ty lutët, zogu me qilin kur takohet, për ti lutet toka kur të rotullohet, për ti lutet mali që shpirtin të qetson, për ti lutet deti që plagët të shëron. Je vlau im, je vlau ati, je vlau i këti, je vlau gjithve, sa na jetë mirësi. Kër mungove ti, bizotroj uria, sa jetimi valë qani në përqatia, edhe ushtari lëtoj, pse pa shtëpim beta, luftova për këtë tokë dhe pa asgjëm beta. Të varëfërit shumë vojtë e nësgjë nuk kishin, kur të gjuan e mërin tënë sa të lumë të rishin, u dilnin lotët nga syte u pikuan si shiu,
Ti e shpresë dhe ëndër çdo fëmijë. Ti e ndale lotin e ktheve buzqeshjen. Ti më jep frymëzim që të rinë në heshtje. Ti gëzove jetimin kur i humbi shpresat. Gëzove nëna që s'dinin ç'është jetesa. Për ty, vllau im, të gjithë po bëjmë lum. Për ty lutet çdo jetim kur bie në gjumë. Ti e vllau dëshmorit, lum vllau për ty. Lum nëna që t'lindi këtij umetit me shërby. Lum baba që t'mësoj fejat dhe ti ndimosh nevojtarit. Mbalt mos i lësh. Sa ëmbël e thua, sot je ba me shpi. Po si mos pikon loti çfarë gëzimi aty. Tu bofshin ato lot lum nga lumi i xhenetit. Gjithkohën e argjove. E koha nuk e le për veti. Luani shqiptaris. O lumna që t'kemi, ti lulzofsh një qiell si shqipja me dikrena. Sa shumë i lutem Zotit, veç mirë ti me t'pa. Për uvejzin tënë çdo herë bujdoa. E kur luqet në pranohet për ti do t'lutem për sëri. Se një herë erdhi ti Halil, tjetër s'do kemi në këtë histori. Tani miru pafshim se vargu s'po merë fund. Veç dije vëllauim se të duam shumë. Të duam shumë. Arsim pasi e revolucion. Bravo. Faleminderit. Me neve sonte Arsim Pazniu, gati tu. Faleminderit shumë Arsim. Ne emocionojmë gjithve kjo poezi e ditën edhe Alilin pishat për lutje. Unë e kam pas shef edhe me pa, e kam dëgju këtë monolog, këtë poezi, për ndryshë është e shkruar nga Burhan Bekteshi. Që sonte e kemi prezent, kisha pos dëshirë me ftu. Hajde Burhan! Burhan Bekteshi me neve sonte. Bravo! Burhan, mirë më mirë se erdhe, faleminderit shumë që erdhe. Faleminderit shumë. T'lum pena për këtë poezi. Faleminderit. Inshallah e përdor më sa herë për të mirë dhe për njerëz të mirë siç është pasi Halel. Sigurisht ka inspiru puna e Halel Kastrotit me bon gjithë këtë poezi ka të mirë. Normal është. Kur të shkruaj diçka tjetër është shumë e zarshme. Po pas publikimit, pasi Halel më thiri për kafe edhe tha e po të vështirë me shkru. Thash ju, tha pse, thash se e kisha se u prën plët dhe disha që ka me morë. Bravo! Për njëshe, shkru poezi shumë të mira. Ke shkru dhe tira, sigurisht. Po, shkru i kongë, poezi, ilahi. Qka do që t'je për të rast e shkru? E ki jelë një poezi në dytë, tash jashtë e kushtu, Halili. Po, është Halili jonë, cilën e kemi bo premier në tubimin humanitarë në vijin, tash që ke. Dhe ati e ka po bëse për e të parë, u konë edhe ta jo është emocionu shumë, se sot 39 ditë në fakt është publiku, të premten është publiku, dhe mirë po shkanë. Mirë. Po. Për ndryshe, ke shku në erë me vizitu Halil Kastrotin atje në Gjeltërure? Në Prizren po menë, po jam konë dy herë, njerë në Ramazanit dhe njerë jashtë Ramazanit, kështë që është diçka shumë e mirë, je bëllnet për me bëllnet i shka nërështë. Nëse e kje dhe centën e fundit, kër t'i shetë tanë ata njerës, tanë ata bëllnetarë, t'i pëtë me dhënë se nuk dhimët, se e din ko t'shkan, edhe e din që ja i centë, nuk ka mu kesh përdorë. Shumë e vërdit. Halil, dy fjallë për Burhan Bekteshin. Burhani për ndryshë është njëri i cilim ka emocionu më shumët. Edhe unë e falendroj shumë, nuk e di ne gjithë dhëtë jemë vrullin e punës tonë edhe unë e kam thonë, kam qef me pas bagaj nesër kur dhe dalim Zotit për para edhe nuk kem ku me pas se qka kemi bo unë e përdu me thonë një sen që po pa problem për herë të parë këtu me këtë monologun e Burhanit e më kanë në Prishtinë, veç vetë në dhonë, në banesë.
Ma dërgoj dikush monologun, edhe elshova në viber për dëgjoj, edhe më tërqeth kaj trupi. Po them, ishala e luz Zotin, që t'jem edhe të Zoti, që shijem tash të robi, të njerës. Jam emocionu shumë se jo për aktivitetin punën që e bëj, kishte përmbledh shumë sene në atë monolog, në atë poezi. Sidomos edhe me vllahun tim dëshmor, edhe me djalin tim, edhe jam emocionu jashtëzakonisht me shumë. Edhe mu vjen shumë keq me thonë, po shumë shpesh e lëshoj me lëshu kursun e qaj din fëm. Unë e falendroj shumë. Edhe një sigurisht. Nuk kishë lanë sen pa përmen. E ditë di fjallë për Burhanin. Unë faktikisht tash po gjelozoj, qështë se kom edhe unë një qasi monologu. Unë du premtim, bile me mi shkru një 2-3 fjallë edhe mu. Shumë bukër e kishë shkru. Edhe me emocionoj jarë zakonisht shumë. Bravo. Po sigurisht edhe arsimi që na emocionoj me recitimin e ti. Interpretimi ti. Burhanin unë e jam taku disa herë. Arsimin unë kam lutë Zotin me taku. Nuk ishte ma keqë se më thonë, më pyqin, a njetë është a ju? Se kom po pote? Aj që e recitone, unë kam qef me taku. Po për Zotin, për në sheni, ku në qelë sabajës, në zë akshami. Shumë e vërtit. E dëshira madhe, për me taku arsimin, Zotin e për unë këtu, e ti se bepa. Pak është tjo për ti? Valaj, jo, unë kam pas qef shpirtrish me taku atë burë. Sa në të realizu shqeqër? U realizu, kjo ishte një surpriz, ama neja edhe surpriza vazhdojnë mas emision. Sigurisht. Burhan, që ka ki nejtë janë, diçka për veti? Nejtë poezi të rodhës? Momentalisht, Majria ka qenë e bo, se tash që e bona, dhe me thonë, Joni Shqiptarisë dhe. Sigurisht, kemi vazhdu me poeziti? Kismet po, po tash e umin vore, se që shkojnë punë. Kemi ndu me pos nejtë liber tonë, nëse kështu diçka me publiku? Me thonë drejtën ju. Pse? Po së të lezon kosha burkë. Që si poezit mira me shkru si të Burhanit, unë për vete i lezaj. E dit? Lezaj dhe une. Une faktikisht... Dhe me thonë të lezum si bone me njëherë. Halinin po se po, publikin të unë po se po dhe që. Falim deri, që më ne i kam bi... Me njëherë bën e tirojshin 500 sopa. Une i kam bi 25 monologe në YouTube, ku gjindën. Dhe... Shqeqër prej Zotit kanë shku se cila ma mirë se tjetra, po tash e Halili që i ka thi gjitha rekordot, ka shku gjithë milioni për një mujtë ditë. Gjohani Shqiptaris, që është prezentu në Dietikona, në Zvicër. Dhe ajo ka hejtë shumë mirë, po këti që ka hejtë shumë mirë, konë që dhe botë i masë interpretimi të emisionu asë shtepër që janë njësi në zonë me kajtë. Në me thonë, ajo e kanë gritë. Unë e vetë, si Burhan që e kumë shkru, kër e kumë po në të gjendje, besoj që së të të kumë thonë, në të qashë për të thamë, që lëtë së kumë mujtë minolë, kër të kumë po ti ashtu. Edhe kjo është, në me thonë. Që ka me thonë tjetër? Kishmi shku me blog 2 të marketingu të dhe kishmi falindru shumë Burhan për këtë ishen, edhe kishmi këtë në pjesën e fundë. Falim dhe të përpijin. Do të gjithë e për Burhan. Marketing, themi pas pak. Jemi këthej për e të lukët e dytë të marketingut bashkë me Halil Kastrotin dhe Edita Adulli, në knashtë sonte. Jo, falendrej shumë. Falendrej t'ju. Edhe po besoj që e kom arri qëllimi po dë njerës mirë bashkë. Na bashkë me konë. Unë thash e me konë aksione. A është intervista por bashkë? Po. Po, intervista por. Bravo, qa, që nga gjithin. Thashë, nga gjithin po. Surprizat, po besoj ju pëlqyjnë ma herët. Shumë. Unë e kam edhe një surprizë mirë për juve sonde, si të mos për ty, Halil. Hajde, Halikov. Është një djallë i vogël, vjen nga Gjiloni, ka ndonë dhe i lejë shumë bukur, sonde ka orë për të kushtu një. është Lior Hajdari që e prisni me dorë të gjithi. Hajde, Lior! Mita, Gjallit.
Ljerë Hajdori, mi më mirë se jelë. Vla dëshmori, buri drejt, qysh në iknasht do zemra krejt, ja kushton jetën miskinit, fukarase dhe jetimit, gjithmon syti keme lot, bënduat e i madhi zot, veç me posa hijet ka, kur ndimon me lotu i kja, kur ndimon me lotu i kja. Lumë po bojmë për ty o vla, lumë Kosova ty që t'ka, ti që gëzon zemërën e ngratit, vla u janë halil e kastrati, lumë po bojmë ma vla haliri, vjenë si kanga e bilbilit, ti gëzon shpiritin jetimit, jak dhe lotin lot gëzimit. Pastreve kur ju flet, lutim prej zet, gzohu, gzohu, o zotni, prej sot po bohesh me shpi, e sa edje bashka këtar, të se murit ndimi dal, qysh mi than lotit mos dil, kur që ty o vla halil, kur që ty o vla halil. Lumë po bojmë për ty o vla, lumë Kosova ty që t'ka, ti që gëzon zemërën e ngratit, vla u janë halil e kastrati. Lumë po bojmë o vla halili, vjen konga e bilbilit, ti jak zon shpiritin jetimit, jak dhe lotin lot gëzimit. Falder shumë. Liuri, me Liuri një falë më herët, e dita jo t'i po. Po edhe në emisionin e parë. Përndyshe Liuri, Hajdori është nga Xhiloni, a? Nga Kamenica. Qa po bën Liuri tash, me qa po merët? Të e punu një kongë, e kumë përfunduve që videoklipin jam të e. Videoklipin jashëm i Ljerë Hajdorit. Si ti të dhurë? Mëse le pa videoklip edhe kongën e Halil Kastrotit. Ja, mësanin. A përna siguran që kemi bu me videoklip? Ta shumë, në ashtaj në një tjetër se këto ja në përfundime kam. Bravo. Siguresht që na të prejsë me kongën e Halilit edhe Halilit do të një bënë shumë siguresht. Për me qitë videoklipin dritë. Vetë suksesë, inshallah. Faleminderit shumë. Dy fjallë e ditë se ti për Liuri, ti përshe për e të porë. Si dritë, më pasionoj edhe zonin shumë mirë edhe fjallë shumë bukra. Kushe ka shkru? Ta ka shkru... Me Vlan Kurtishi? Jo, shëpata, Kreshne Kavdiu. Kreshne Kavdiu ka shkru, me Vlani e këndën një lejë. Bravo, Lian. Na e për cilëmi Liuri me Dardo Kitje. Që durat, loftë? Natën e mirë, falënderit shumë. Të më gëdritë. Natën e mirë. Sigurisht një përqyrë këto sërpriza. Edit, a pajtu është me mu një ditë me shku me po Halilin dhe punën e ti? Po, pa. Edhe me ndimu. Po. Dhe dhe premë tënë, edhe unë po, vi sigurisht. Me siguri kanë me posë në këtë emision një cupë të unën duke ndimu atyre që shërbin gjina. Po, me gjithë qëfë. A duhe minaj Halil me përgatit? Jo, përgatisim na, edhe bashkarisht të shpërndaj. Ok, me gjithësit. Bravo. Një se vini. Një rast të randë e kemë përzijet sante, sigurisht.
është një veteran i ushtrisë lirëmtore të Kosovës që ka qenë në gjendje të mbirueshme dhe ju e keni ndihmu. E që unë sonte këtu është Ali Balidimaj. E ftojmë Aliu. Hajde Ali. Ali, çje? Mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Po na. Hajde Ali. Ali Balidimaj. Faleminderit shumë që erdhe. Faleminderit ju që më kthe. Nëse ka mundësi për publikun, sepse unë e di e kum po video për publikun në pika të shkurtë. Quhem Ali Balidimaj, i lidhur rritur në Prishtinë me periudhë malësore. Kam shkuar i ri në Amerikë. Gjatë luftës kam marrë këtu si vullnetar. Kam gjenë 21 vjeqar. Pas taj kam jetë Kosovë. Jo bashkë një jetë mirë, por jam majtë me ato që kam ujtë. Dhe si që përshini sot kam me hangër me pi, muj me pulu, mu la, sepse shpinë më ka ba kjo zëtë një me gjithë popullin tem shqiptarë. Bravo. Si, si e kusht tregoj për Alilin, e po e vetë në video? Unë ma për para kam shku. E ke njofë, sigurisht? Kam po, në për video, kështu, për kur asë nuk i kam shku, asë kam thirë, asë së kam gjithë se du, mendje kam për punë që është të stemë. Jam anu ashtu me majtë në veti, për tjertë me siguri nështë kanë reagu, shqiptartë në Suedi, Kosovë. Po, është një vlangë në Suedi, afrim, do këtë? Jo, Visari. Visari. Edhe meritor për Alin që nga ka lajmëru është Mirvetja, gazetarja juje të Venistënishit. Mirvetja Qerkezi. Qerkezi, po. Po, Mirvetja Qerkezi, aje më ka tirë në telefonën dhe ma ka tregu historinë e Alijut. E na jemi shku mramin, ka qaj? E kjo nuk e ka ditë. Kam thonë Mirvetit shko ti takuve. Edhe masi ka shku është taku, te banesa ku banon të Meqiraja, ku? Po, Meqiraja. Qo fondim? Pas ta i kemi ra zilës, ne? Kure ka hap derën, kjo është angu. Në vend. Edhe thash, ne kemi arë veç një vizit me ta bo, e dim biografin tënde, historin tënde, e dim edhe kontributin që e ke dhonë për këtë vend. Nëse ka diçka të re, do të vim me të vizitu prap. Po, në ka prit me shumë emocione edhe shumë i busqeshu, thot, mjaft unë atë pash, u këry kjo, tu i dalë unë thash hajde me mua, se na ta kemi bleni banes. A ka qenë qëtu? Edhe banesën e Aliut e kemë dhuru në 17 shkurt, për ndërë të pavarësisë. Për ndërë që ka një histori prejkëse, e shushtarë i ushtërisë lirëmtare. Në kanë ardhë pas taj, pas e kanë pa video në këti që e kemë publiku, në kanë ardhë shumë mesajë, shumë mira për Alin, edhe duke në thonë, halal o qofë, Aliu e ka meritu mëti. Sot jetën për Shkosovë, i ka ardhë dhe nana, jetën me nanën, e ka banesën e vetë, edhe mendoj që ka ndryshu jetë ati kështë. Për të mirë, sigurisht. Për të mirë, në gjësës, më ka këtu jetë pra përsëri. Do më thonë, nuk kom fjallë. Shpia ku dhërohet, përmenim temin, është qelë si i jetës. Më nëshë më la, më nëshë më përgatit, më shku më punë, me angër bukë, del për dhere, din ku këthë e është. Për ndryshë është shumë shtirë. Po, une, nështëta... Kje pas obligime tjera, ka pas ma keqë, mërë. Emocion i veçantë e dita, me thonë në rime e bo me shpi. Zakonisht ta njerës të emocionojnë mas shumë ti, kur asë nuk provojnë me të kontaktu, po vendosin asë ty mos me të ngushtu, e vetë me pas jetën shumë tronë. Jenë rast të shumë ma emocionuse, veqë zëtërjo ti ka mjaftu takimi me Ojën Halil edhe edhe janë falendëru stani për të njëtën. Për vjenë shumë mirë. Për ndryshe, pra nga 17 shkurti, para 17 shkurti të ja kemi dhonë lajmin, qelsin e banesës ja kemi dhonë me 17 shkurt, nga atëherë e tash Alia ndjenë vetën staff me neve bashkë, nga shkrune, nga thire, nga vizitone,
është kuzhinjer, një ditë ka orë vullnetar, ka gatu për ata të cilët u shehën kuzhinë të na, e qështu. Do më thonë kjo është e mirë, të ka telefonu, masi i këndi mu, ju para se më ndi mu. Vazhdimisht. Po. Por ju për më ndi mu. Minjohës. Po, minjohës, po. Po krejt, po besa janë kështu, Alel. Po. Ka që të telefonu në edhe në basi të një mëjsh. Shumë. Nëse këshmi ljo dhe alin ma shumë, këshmi liru. Nuk e dhe këshmi falin liru shumë. Nëse ki diçka me shtu, Ali? Për tragedin që i ka ndohë Shqipni, që ka mujtë me ba, i kam shkruun në Facebook, që një familje më në të marrë me fletë, me neve, me mua, me nanën, me pasë, me hangën, me pi, buke zemë, buke zemë. Ta ma kalon, baci halin në zemërë dhe s'mu në hiki. Shtu që... Për Alini, s'kem qka full, me t'kjausin veprat. Falim dire shumë qeshë. Falim dire të pi ujë. E për cilë një Alini, me dërë të një të sigurisht. Falim dire. Para se me mbyllë, unë e kum pregadit një mini, se puna ju të nuk... Në me thonë, menimi një ujë e mu. Për e kum pregadit prej staffit teme dhe gjitha tyre. Falim dire. Qe e falindërimi dhe respekti për ty dhe punën tonë. Shumë falim dire. Mështë falendrem, zotrit Halil Kastratin nga stafi emisionit të kontributin edhe në si omanis dhe kombi shqiptar. Falendrit shumë, Halil Peti. Zotrit shumë. Falendrit shumë. Besoj kjo është ma e vuglja që mujme po për ty, lo. Shumë falendrit. Zotrit ju shpërbleft. Me neve sonë të Halil Kastrati, omanisti ma i ma dhe shqiptar. Falendrit shumë. Edhe Edita Doli që falendrit shumë. Shikus të ndëruar, ashtu si që kemi premtu, pra kemi orë në shëqatën jetimat e Balkonit. Jemi këtu me pronorin e shëqatës jetimat Balkonit, zëtrin Halil Kastratin. Unë kam dirin dhe respektin që jemi pra nësaj gjelëture humanitare dhe që bon një pun e mrekullush me shkëllqish, me zëtit rrujtës. Ne kemi pas bon një video para lajmëruse për emisionin që do të mbat, edhe aty Sadria nga ka premtu që ka me orë. E mu pun vje mirë që mbajt e premtimin, mirë se erdhe. E zotë që përbleft. Falim diri shumë, unë po është punën dhe pak maherët që përndajtë me editën dhe vërtit përbohët punë e mënë dhe këto. Unë thashe edhe pak maherët me pos miliona të nuk përtullimshim. Duke po vullnetin edhe njerës cilët vinë me morë bukën këto. Kjo mirë njohi edhe falendrime shkojnë për gjithë ata donatorët që e mbajnë kuzhinën tonë, është i nëni vetë që kuzhina nuk është ndalë asë një ditë falë shqiptarëve ku dhe që janë edhe ushqejën 300 veta gjithë ditë. Ju vetëm e keni pa se si shpërndat ushqimi këtu edhe po mbje mirë që keni marë pjesë edhe keni pa me sëti. Unë falendrejë shumë që na ke pritë edhe zëti trujtë veç vazhdo një punën. Ahim bashkë shumë. Në si e jona është. Hajde, falim dhe shumë. Pra këtu gjindemi në gjëlturën Halil. Një mesaj për gjithë shikusit tërë? E dyrët janë qelë për gjithë ata të cilët kanë dëshirë me na vizitu, me pasë, si shpëndat ushimi, pse jo edhe me marë pjesë në shpëndarën në ushimi. Falim dhejët për te e shumë që në pritë, unë e kësha posë një apel dhe një mesaj për gjithë shikusit, edhe për ata që ndimojnë, por si dëmos në veçanti për ata persona që janë me thamë me vip, të letë ndimojnë sa ma shumë dhe letë vinë të spaku një ditë të vizituin shëqatën jetimat e Balkonit. Falim dhejët për te, zotë ishpër letë. Zotë i rujtë. Hajde, Edit. Mirë dita gjithëve. Mirë dita. Se është një dita juja, kjo? Zakonisht, fillan qështë me shpërndarën e drejkës. Qka kemë sot për drejkë? Sot për drejkë kemi pasol. Atëherë, po shpërndojmë. Vazhdojmë. I lam shikusit me pomi edhe po shpërndojmë drejkët. Пожалуйста.